always a pleasure to meet other coaches and colleagues of me, and important for what do you say, development for every club and every our country, is that we need to share information with each other and share the experience that we have. I have a lot of experience of international football, and it's a pleasure to be here and bring what I have seen and want to bring for the other coaches. Yeah, but football is a tricky game that are involved in a lot of things, but you have to practice everything in that way, that you have to do it in a smart way. Seminarët shkoj shumë mirë, edhe po më një stërvitje shumë të mirë, ku aktivizoj gjithë letorët, ku i patë U19 edhe ekipën e porë, të ekipit komtorë. Shkoj shumë mirë, e patë një përgaditje shumë të mirë pi shkollë-shkollë, në zemja ke e mirë, poza porë ke e mirë, poshtë edhe dyta, patë atmosferë shumë të mirë të mbrenda ekipës, më pëlqej shumë. Patë shumë sene të reja, që lam përshtyp shumë të mollë, ju veç të unë, po të ketë rënirat që kemë seminar të. Ta është me mundësi të mi zhvillume për klubet tona. Sot patëm trajnim me përzgjecën apo selektorën e komtarës të Kosovës. Patëm pjesën teorike dhe praktike, edhe trajnera do të na lexhiroj mënyrën se si përgatitet me ekipin kombëtar në ndeshje internacionale. E pa mënyrën se si punohet do të thotë në një ekip kombëtar, ato taktizime të cilat i bën trajnerja, mënyrën se si përzgjet lojtarët, kategoritë e reja dhe mënyrën se si mundohet me i përfshirë do të thotë gjitha gjeneratat. Për neve si trajner të ardhshëm është një interes i veçantë me ndëgju një trajnerit tillë me një përvojë shumë vjeçare që ka. Ky seminar i ditës sotme është një mundësi e mirë për neve me mësu, edhe unë po propozoj që me pas normalisht vazhdimisht si seminare të tilla.